me 20 gusht, ju duke votuar për listën fituese, duke votuar për numrin 8, duke votuar për një shumicë solide për komunën e Tetovës, ju do të votoni që Bilal Kasami bashkë me administratën e komunës dhe këshilltarët apo shumicën e këshilltarëve t'ju shërbejnë. Ju shërbej 24 orë dhe mos ken edhe alibin më të vogël se nuk mund të realizojnë projekte për shkak se dikush po na bllokon. Ne kërkojmë përgjegjësi, ne kërkojmë projekte zhvillimore, ne kërkojmë që shërbejnë. Të tjerët kërkojnë bllokim, të tjerët kërkojnë të na rikthejnë mbrapa, të tjerët kërkojnë që bashkë me pushtetin qendror, edhe me pushtetin komunal, këtë rast me këshillin komunal, të blokojnë Tetovën, të ngulfatin Tetovën, sepse vetëm kështu ata mendojnë se mund të mbijetojnë në skenën politike.